të reja nga Amazon, dërgesat me dronë kthehen në tren. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Amazon po planifikon të filloj të bëjë dërgesa me dronë deri në fund të vitit në një qytet të Kalifornisë, në Lutkerford. Rivali I shitjes Walmart tashmë ofron shpërndarje me dronë dhe në maj njoftoi rritjen e shërbimit me një zgjerim në 6 shtete deri në fund të vitit dhe një potencial për dërgimin e 1 milion paketave në vit. Klientët e Amazon në qytetin Lutkerford, Kalifornia Veriore, do të jenë në gjendje të regjistrohen për dërgesë falas me dronët prime air. Artikujt e transportueshëm nga ajri të porositur në faqen e internetit të shitësit me pakicë do të paketohen dhe do të fluturojnë me drone në adresat e blerësve, duke I hedhur paketat jashtë nga lartësitë e sigurta dhe më pas do të fluturojnë sërish në destinacionet fillestare. Amazon thotë se ka krijuar një sistem të sofistikuar zbulimi për të lejuar dronët e saj të shmangin avionet, njerëzit, kafshët shtëpiake dhe pengesat të tjera. Kompania tha se, Ne projektuam sistemin ton të zbulimit për dy skenar kryesor, të jemi të sigurt në tranzit dhe të jemi të sigurt kur I afrohemi tokës. Reagimet në Kaliforni do të përdoren për të zgjeruar shërbimin e dronëve. Njësër kompanish, duke filluar nga startupet e reja deri te kompanitë e mëdha të teknologjisë si Alphabet, kompania më me Google, po punojnë në shpërndarjen autonome të dronëve. Projekti I dronëve Alphabet Inc. përfundoi dërgesat e tij të para në vitin 2014 në Australinë rurale, ku transportoi me sukses furnizimet e ndihmës së parë, çokolata, ushqime për qenë dhe ujë për fermerët. Dy vjet më vonë, dronët Inc. u përdorën për të shpërndarë sanduiç tek studentët në një universitet të Virginias.